Ne mos ta nënçojmë asnjë punë. Ka disa njerëz mendojnë që punë e madhe, nëse do me bë punë mirë, ti duhesh për shembull me dhonë që kaq pare. Duhesh me shku në haxh, po këtë punë noja. Mirë po, a ka mundësi njëri me fituar me punë të vogla? Ka mundësi. Pejgamberi sa sallim ka thonë, la yahqiranna ahadukum min al-ma'ruf shay'a. Mos nënçmon as kush për ju pe asnjë punë. A punë mirë, kur mos nënçmon. Kur mos të kishte punë të vogla, nga se punë të vogla të shtojnë tek Allahu xhela xhela motor. Në njëri rrugës duke ecë e ka pa një dru, deg ora. Apo e ka largu çat deg. Çat deg e ka largu. Se njerëzit ka penguar deg, më ulshun edhe rrugën e ka hekat degën. Thot pejgamberi sa sallam, Allahu xhella xhelalu e ka shtin xhenet për çat punën ton. Mos të çmash ti punë. Kreç ka të vjen për dorë për punë të mirë shëzë. Bën e mirë. Ka era subhanallahu 1 euro mund me kon shumë i shtetë tek Allahu xhella xhelalu. Mos e çmash. Mundesh me një mu dikujt për akrebave të tu, për muslimanve, me dhonë për gjami dikun, për qka të qoftë, një euro, qka bënë këta me një euro? Ti, qika që ki mundësin, qa që jepë atër. Asë një punë mësë në nëqma. Nga se shoku i mirë nuk bodhve që punë të mloja, po shoku i mirë që të shoqinan, gjithmonë nuk datë për te, bëhet edhe për punëve shumë shumë vrugle. Thash, një dheka subhanallahu bihamdi, një ajet me lezu, apo në dy recate me i falë, një aro me e dhonë që kja është aja që e përbën shukën e mirë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka po zanat, ka ermas në mojë sabajt, i ka mbjedhë shukët e veqështut edhe ju ka thonë, pejgamberi ju ka thonë, kush për juve sët e ka vizdu një smutë. Para në namas sabajt njëri, një namas sabajt, në para sabajt ku kime shku, e po bëka e thonë, unë e ja Rasulallah. Kur ke emri mërë Allah, namaz sabat, me... E po qaj tu dal, veç në deri, ka thonë dikujt, aje më më mirë, qështë lejtë e prom, qaq? Thotë, ku është për juve? Sëti ka një muni fukara e? Në sabakja? E po bëka e thonë, une ja Rasulallah. Në në gjithë punë, une, e ku mbo. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti ki me hi pe ketë dyre gjenitëm. Të dyrë gjenit që i ka, ti të në të ti ke rrugti. Këti ka rriti, ki me hinë nga gjitha këtë dyrë. Nga se asë një punë se ka nënqmuarën. Vizitaj një smutë, përcëllë një gjenazë, është fali dyre qatë, jepë një sadaka, diku një fjallë të mirë, muslimani këtë do që cilët bëndobi, është i harit. Kujtaj e që të fjallë që përdo thamë qëta shëta. Qëta që në vërreza. Unë nuk e di se që më konë atje, po që shënë në ka thonë Allahu Gjellar dhe pejgamberi sasërim. Qëta që në vërreza, që në ra poshtë atje, i këna vërros na, me durë tonë, i këna mluja, i këna pëllë gjenazën, qëta njerëzë, krejt që ka kanë i këshin dhonë, veç me dollë një herë, me thonë, estakfirullah, që Allahu mja ushtu edhe një estakfirullah në punë në mirë, edhe petë me tekëm. Ti e ki që të mundësi jetër. A i këti kërështu me një mujtë edhe një me shtu, veç edhe një me bua apëtër. Nështë në e këna këtë mundësi. Andaj mos nënçmo kur ti punë të mirë. Krejt çka të mundesh mirë me bë. Krejt kujt mundesh mirë me i bë, bëni mirë. Madje ka thonë Abu Dharr, hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e nëse nuk kam mundësi me bë mirë, s'u jep i kërkujt. As s'u ndihmoj kërkujt. As nuk punë me gjithë kron kërkujt, nuk muj. Ka thonë, a kam unë mundësi me bëni punë mirë? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk i mundsi asnjë pikëtinë me bë, atë çka mundesh me bë? Atë spaku sharr mas bë. Edhe kjo është punë mirë. Spaku me smujt, nëse smush harmi bo dikujt, spaku kërkujt shërë mësi bë. Nëse smush dikujt me honi fjallë të mirë, spaku fjallë të keqë mësi thuj. Nëse nuk mund është dikujt me i një mu, spaku mësi arënda atina problemin. Qikat spaku më në me bo? Ditë për ditë, ditë për ditë. Pej kur qëllë sabaj, deri, kur bësh me flajt, apo më në me konë gjithë mon, aj që më ledhë. Edhe nuk në nëqman. Krej që ka gjënë të mirë, a keni pa ata margaritarë të diamant nuk janë ka i kilë. Apo, atë e ndvegjel, po kam vlerë të madhë dhe ka lau gjele gjele ola. Ndaj një punë e mirë që ti e mbledhë, më me konë shumë e parë, shumë e shtetë e ka lau gjele ola, ndaj mos e në qma asë një punë mirë.